Partia Bashkimi Demokristian Shqiptar me kryetare Eduard Ndocajn mbështet strategjinë e Partisë Demokratike për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit. Ky fakt është bërë i ditur nga nënkryetari i kësaj force politike Alban Daci pas mbledhjes që zhvilloi me strukturat dhe forumet drejtuese të PBDKSH-s. Tashmë, siç ju e dini, Partia Bashkimi Demokristian Shqiptar është zyrtarisht pjesë e opozitës, duke mbështetur kauzat më të rëndësishme, siç janë ato të zgjedhjeve të lira e demokratike dhe dekriminalizimin e plot të politikës. Partia Bashkimi Demokracian Shqiptar këto kauza i ka ngritur dhe i ka mbështetur para hapjes së shatës së lirisë përballë kryeministrisë. Duhet të sjellim me kujtesë se gjatë vizitës së parë në SBA të deputetit dhe kryetarit Eduard Dose të realizuar në vitin 2016, ai ka pasur një dosje për rreth 20 pikash, të cilat i ka prezantuar me guvernator të rëndësishëm, kongresmen, senator dhe po ashtu edhe Tekstilia Qendrore e FBI-s. Në këto 20 pika, 3 pika të rëndësishme të saj kanë qenë dhe janë dedikuar pikërisht mos shitjes votës, mos interesimit votës, mos manipulimit të zgjedhjeve. Ne vendosëm të i bashkëngjitemi opozitës në një moment të vështirë që po kalon vendi për shkak të ngërshit politik. Pas ditës që kemi bërë takimin formalisht në selinë e Partisë Demokratike, zoti Ndocaj ka marrë pjesë në të gjitha mbledhjet, në të gjitha tryezat e organizuara nga Partia Demokratike me partitë parlamentare, po ashtu edhe me zëvendës sekretare në shtetit, Departamentit Shtetit Amerikan. Ndërsa atje, për shkak të angazhimeve, zoti Ndocaj ndodhi në Itali e për këtë arsye në mbledhjen e deshme me Luzim Bashën dhe me aleatët në zësinë e nënkryetarit isha unë i pranishëm. Gjatë mbledhjes u diskutua dhe u vendos parimisht që fronti opozitar të jetë i bashkuar në zgjedhjet e 25 qershorit. Zoti Basha na propozoi përqendresen dhe besnikërinë e treguar ndaj kauzave të zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Sot Partia Bashkimi Demokracian Shqiptar vendosi të blej strukturat e saj për të informuar për ngjarjet e fundit dhe për pjesëmarrjen në zgjedhjet e 25 qershorit. Në këndvështrimin tonë, në këndvështrimin tim personal, Shqipëria ka shpëtuar me arritjen e kësaj marrëveshje nga një kaos që do kishte pasojë shumë më të rënda dhe këto pasojë do të paguanin qytetarët e thjeshtë. Pas arritjes së marrëveshjes politike, Partia Bashkimi Demokristian Shqiptar do të nisë zyrtarisht fushatën elektorale, duke qenë në krah dhe mbështetje të Partisë Demokratike.